ministrën e drejtësis Albulena Agjeu. Me tregu drejt, kjo qeveri e ka pas një qasje krejt ndryshe ndaj vera të ushqisjen të arët Kosovës në këtë rast edhe ndaj ish presidentit Thaçi dhe ish krye parlamentarit Veseli. Dhe ndoshta është momenti që bashkë me të drejtë, ata kanë mendu që nuk kanë nevojë për një vizitë tillë për deri sa kjo qeveri, këta njerëz që kanë ardhur në kushtet, kanë ardhur mbi barren, mbi ato që i kanë thonë gjatë krejt kohës, mbi ato që i kanë thonë për krime të mëshme që i kanë bërë liderët tonë, që sot gjinte në Hagë, kanë ardhur në kushtet, edhe tani kjo është një farforme që me i dhonë një ngjyrë, me mbulu ato që a kanë thonë drejt tash, kjo është shumë e drejtë edhe vlerësojmë pozitivisht. Vlerësoni pozitivisht këtë refuzim. Ministri Agjeu thotë se nuk ka problem, nuk ka pas problem me Hashim Thaçin e gjatë luftës, por me atë të pas luftës. Gënjen ministri Agjeu, se ne i mojmë mend deklaratën e saj, i mojmë mend qasjen e partisë saj, e cila është në pushtet, i mojmë mend të gjitha. E qartë, kjo është opinioni juaj. Po, dhe të kthehemi tek një çështje tjetër, zonë Syla, pra ju keni hedhur akuza ndaj kryeministrit duke thënë që ai duhet të dorëzojë statusin e veteranit, meqense s'ka pas pushkë në dorë dhe derisa duket se u riaktualizua gjithçka. Çka në fakt po ndodh me gjithë këtë proces dhe a mund të kemi një finalizim, një filtrim të mirë fillë këtyre listave? Në fakt kryeministri Kryeministri Kurti me deklaratën që ka bo, kjo ka kriju një panik të disa luftëtarë të ushqisjen të Kosovës, unë si bashkëtetari të tërë dhe si kryetari organizatës këtu në PEI, ju thëmë që ata nuk ka nevojë të brengosen, sepse nëse dikush në skenën politike kosovare që është në jo kompetent për një gjatë tjilë, së është Albin Kurti, a i nuk e ka mundësin të refuzoj dikuj statusin e veteranit, të cili ai veteran, ai luftëtare, ka marrë prej komandantit të ti përgjegjës, e ka po mundin asaj pune, kështu që kjo është vetëm një ide që këta po provojnë me në largu njëre prej te nësë që është aktuale, është rritja pensionet tona, që jonë që kategorizohen së bashku me rogën minimalin në Kosovë, e kjo një farforme kryeministri Kurti provon me këto deklarata, me nëzit një paknajsi të luftëtarët lirisë, që këta me harru temen. Me gjithatë edhe numri veteranve që doli duke se ishte 8 i fryrë, dhe në fakt është komentuar nga gjithë dhe nga vetë e prorë të ushtrisë shërimtare. Për shembull, si pas kuj? Po janë komandantë si të thonë se nuk kanë qenë gjithë ta njerës që kanë luftuar për shtirimin e vendit. Se cili komandant mund fletë për zonën e përgjësisë së ti, se sa ushtarë ka pasë. Nuk ka mundësi një komandant e një zone, cilës do qofte ajo me nga të rëgu njëve sa veteran ka pasë ushtëria shqimtare Kosovë, sa luftetarë, ushtëria shqimtare Kosovë, në zone duke gjinit, për shkak se s'ka pasë mundësi me ditë. Mirë, zonë Qëllaku, të marëm një opinion se si e ka trajtuar këtë temë Kroacia. Zonë Qëllaku, mund nga të rëgonit lutëm se si është përcaktuar qështja e veteranve të luftës në Kroaci. Andaj, listët që e kini ju aty në studio, apo dhejtë për drejtë, duhet të shikohet një ka një kënd këtë ndryshe krahasimin e Kroacisë dhe Kosovës, sepse Kroacia të paktën ka pasë mbi 55% të teritorit jashtë luftës, dhe naturisht që ka pasë një organizim këtë me ndryshe se ka pasë Kosova. Kroacia ka pasë dhe Ministri të Punët e Mbrëmshme dhe Ministri të Mbrojtjes, ku naturisht e ka dhënë edhe rroga mujore sa do pak që kanë qenë ato në atë kohë me vitin 91, dhe natërish që ka pasë regjistrat e plota lidhje me njësit e veta ku do që kanë qenë ato, nga Vukovari deri në Dubrovnik. Në krahasim edhe këto që e tha Gazmendi me Kosovën, që Kosova nuk ka pasë një instrument në dorë që mund të bëj regjistrimin e plot të njësive të veta, sepse vonë në fund të 98-ës mas ofanzivës e parë, faktikisht edhe jenë bërë zonët operative në për gjithë Kosovën. Ashtu që mas formimit të zonës operative dhe brigatave dhe njësive, batalioneve, dhe i të togjit apo dhe njësit më varëse që kanë qenë, është duhet një kohë gjatë që dihet numëri i sakt, po me gjitha ato numëri është i fryrë, po jo edhe ashtë sa flitet. Ne duhet të ndajmë
në dy pole, apo ndodhim në dy kande veteranë të luftës. Veteranë të luftës që kanë marrë për pjesë drejt për drejt në luftë dhe ata që kanë ndihmuar UÇK-n. Dhe kjo nuk është trajtuar si duhet, dhe këtu më duket është problemi që gjeneron ky numër kaq i madh. Na duhet të referohemi numrit të IOM-it, që un kam qenë atëherë edhe si shefi operative së gardës së Kosovës, dhe kam qenë një pyetëprorve kryesor të themelimit të saj në Prishtinë, dhe natyrisht jam marr drejt për drejt me regjistrimin e ushtarëve nëpër databazë të ndryshme. Un atëherë i kam akoma në dosjen të mia private, e kam që numrin që kam pas regjistruar në IOM është mbi 18300 ushtarëve, kurse 5750 ushtarë që kanë arritur nga Shqipëria. Edhe ky numër varon diku në 23000 apo 24000 ushtarë, ata ushtarë të cilët kanë marrë pjesë drejt për drejt në betejë, por nuk do të harruat që edhe ai numër do numër më i madh ka qenë numri i logjistikës. Zoti Çollaku, zoti Syla, se është në pikpyetje çështja, janë 20000, janë më pak se 20000 apo më shumë se 20000, por jo 60000, thot kryeministri Albin Kurti. Vetëm pak të ta sqaroj një problem. Në gjas nuk është kuptu drejt. Vetëm mendoj një procesi i verifikimit të veteranëve ka mobilizu mbi 100000 qytetarë të Republikës tonë, që i vjen nuk ka pas në proces të përpos zgjedhjeve që ndodhin në Kosovë. Sa mund të ketë gabime teknike, sa mund të ka pas manipulime vogla aty këtu, po, por deri dikush na tregon neve numër të saktë. Kushdo qoftë, një analist, një kryeminist që është zoti Kurti, ai tjetri, na tregon numër të saktë, kjo është irrelevante. Nuk ka mundësi me na thonë neve dikush për zonën e Dugazhinit ose ne për të Drenicës, se sa luftëtor ka pas ushtria qindore e Kosovës. Sepse na me vërtet kemi qenë ushtri, në fillimisht ka operuar në ilegalitet. Pastaj kanë pas mundësi të popullit më kysh në ushtri. Dikush ka qëndru 2 muaj, dikush ka qëndru 5 muaj, dikush 2 vite. E tashti, nëse po mendoj që po kuptohet, ata që kanë qenë me pak luft, ata nuk janë luftëtarë Drenicës. Në këtë kohë, për marsin që po flasin, ju lutë të mishin minutë, për marsin që i po flasin, vetëm prej datës 20, deri me 31 mars, të këti mujt, vitit 1998-99, vetëm për një mujt po flasin. Jo në vëram, bi 71 dëshmor, një Dugazhin, një Drenic, një Kosovë ka qenë flakë, të gjithë një madhe i vogël, me një kush i kanë dalë për balë servisë. Nëse më ndonë dikush, që duhet jam oja drejtë, ka gabim shumë, atë mirësif, në Dugazhin që ndrojmë shumë mirë, komandantë jonë ka morë përgjësim për luftëtarë të ti, asë në të lashë se kemë. Shumë regullë. Po, mirë, zoti Plana, të këthejmë të komentojmë pak qështjën, pra e shojmë që në...